dhe pengon. Dhe me dhonë, shpesh herë shojmë aty Andi kërkoj keni putje, po ish mëngjes, edhe gresa me sabah me e putje, nështë asë se ka në njërën e vetë, po më dhonë, nështë ta i preferon për mas dite. Të shpër qëta po thëmë, një lidhje mre në shpis, love story-t din me kon shumë të mira. E vërtita është se Andi ka rënë dashni, edhe gresa është thjesht duke e njo dhe eksploru dashnin. Duke e lyp dashnin. Duke e lyp, është në kërkim të asaj, edhe hala nuk është sigur të ka ndjenjë të fort. Por në shumë raste e ka gjuhën... Ishme qajt një mashkull për një femën duke që... Në shumë raste gresa ka gjuhën shumë të randë. Shumë raste gresa ka gjuhën shumë të randë, ka shi andit. Si fjallat bajo, mësum ladhë, gjithë shka tjera që... O ka një farë rezistence, shumë shpesh. Andi është pak ma indishëm si përsa ne kemi kuptu gjatë lojës e ti. Na, tu e di që Andi vjen për një show, ku ka pasur takime me vajza e diçka e til, kemi me ndu që kjo ka me qenë tipi flirtus, tipi cili ka me lujt, po jo Andi këtër ka rënë grockë. Jo bre, femna gjithmonë kanë tendencën, ose kushtimisht me thonë jenë ato që mësëm shetësa, mësëm pengojë, dojnë kohën e vetë, dojnë hapsinën e vetë, dojnë e mirë kuptoj këta. Andi pak ndështë adhe kjo api pengojnë, se ka qift gjatë gjithë kohës me konë me gresëm. Po thëmë, loja në qift është shumë e fështirë, se fillimisht harron lojën, për kushtu është personë. Për parësia e Andi diri në këtë pikë është që s'ka pas lojnë qift, sepse veç gresa që nuk bën lojë. Jo, po gresa është në botën e vetë. Nuk është në i lojtare qaq aktive, ose me penalizu, ose me vendosë në lëvizje. Andi përpanalizan pak në derim se kur peshe që gresa me rase për të reguat ndoshta kushtimisht arogante. Su dasht Andi me luftu për gresën diri në qitë pikë? Si që është dasht për shumë qifte në përshotë ndryshme, ku janë... A besoni në qifte që kryohën brend aktiv formate? Po, më ratë jo dasht në shurojshën në bazna. Andi e ka rru qëllimin se ka hynë në Big Brother. E kanë cilësu dhe ma herë që dashurojshën dhe në pëmë. Po, dashurojshën. Po, ti arber kur ki qenë Big Brother, a ki pas në do një pëlqem? Unë e para se me i Big Brother i më operu për ndjenjave. E kom hekat në ndjenjën e dashnise, pa ta po që më me konë sa më... Jo, ka pasë, këm pasë mërë simpati, po që shjo, ka qenë një vajzë, që nuk du të tash më përmenë se ka jetën e vetë, është private, rrujmë shështë një në halja, po dashurosh, dhe me thonë se aty jemi një person dështa që 24 orë që s'munë është me konë... Afeksioni është shumë a i madhë, besoj, kur je qatë qafër. E mirë, po, rëndësishme në mesin e kitë saj është që Andi po e përjeton romancën e ti me gresën, gjithë shka tjetër, mirë, po Andi shpesherë po ta je përshtypen që ka harruar syën pëse ka hi. Apo kuptan, me lju, me tregu vetën, që s'ka tjetër, nuk besoj që e ka ditë, ma e që ka me gresë. Loja e Andi të shëndru një tre kanqë, është Andi, Gresa dhe Gjuli. Jo, jo, vetëm pak. Se po mendojnë që Andi e ka ditë që ka me hingrë. A e kom drejtën e botës. Dë minutat e fundit nëse. Po, ama, jo, një debat. Një debat përbal njëri tjetërit bashdojnë, ju të regoj kur përpundojnë duke. Në këtë rast e ka harru vetën, ndërsa Gresa nuk e ka bo një gjantë të tilë. Andi, shumë arrogant. Andi edhe në qëfëse del. Tash, në këtë fasë lojës për mu, ka rritë mjaftushëm, ka marrë shumë nga këtë format. Ka rritë, do me thonë me njoft njerës për edukatën që ka, për djallin e mirë, jo besu se kom njoft. Ti se ke njoft, po e ka njoft. Jo bre, gjithmonë, qëre, betëm, Edona, dush me bo një krasi, masa krasimore du të me konën e qëndrushme. Pse? Një emision që transmitohet një orë, një herë një avë, mu nuk omlem për shtypje ndodhë që nuk e shok kur. Formati Big Brother është diçka tjetër, është dimenzion tjetër. Jetë u folë për një format që ndjekët 24 orë. Me vetë faktin që është ato e një dikush. Në qoftë se vjenë edhe më thuë e ka njoftë Andin, e ka njoftë për një format ju putha su putha që mu së më intereson heqë. Edhe Vivjeni është që parë për një formatit. Po dhe pikrishtë dhe për Vivjeni vlenë kja dhe për atë dhejën. Këtu e një në një format krej tjetër. Jemi të folë për Andin edhe Gresën. Po mire, një Andin që zgjohët, që shflenë, që shhanë, që shtotë më falë, që shtotë lutëm, që shangazhohët, dhe me thonë e shopë me një format tjetër. Që shdojnë me thonë dikujt arogante, dikujt dyftyshe, edhe shumë dhe të tjera. Edhe për këtë pjesën, dhe me thonë e njojmë në se cilin dimenzion. Por që mësë të rekni paralelen, se edhe kjo është nuk duhet mu të rek. A e vlenë Andi me qajtë për Gresën, që kjo përna interesant? Po me qajtë është mirë, bre? Është une e shosi fisnike. Nuk është diçka që dhe më thonë... A e vlenë dashuria, është reale, apo duhet se është e dy anshme e gjatësi. Edhe në kofte një anshme, qëfëse është e brendshme edhe në djenë, jo gjithmonë kush nga dënë e dojmë. Dhe më thonë, dikët tjetër duam, dikush tjetër nga dënë, dhe me dikët tjetër përfundojmë. Nuk do më thonë, tash me gazetartë, as njerë s'mi aftoj minutat. Kështu që falënderit shumë që ishit në Big Talk, ne do takuemi prapë, edhe falënderit shumë arbër.
Edhe po të shkon këj format shumë. Nderim, jetë duk shumë bukur sot. Për nderimin, në diet, respekt maksimal. Falënderit shumë për opinion.